Unë shoh shumë të prekur edhe familjarët e tu, janë prindrit e Gjohanës, cilët ju përshëndes, zoti Albert dhe zonja Shpresa. Nuk e di nëse keni një mikrofon aty afër. E keni një mikrofon në anën tuaj? Jo. Të lutem më ndihmo pak, Giulia. Një brama. Unë e kuptoj shumë mirë dhimbjen tuaj dhe ashtu si kurse thash, besa juaj është, gjëja juaj më e shtrenjtë që ju keni. Po. Si keni përjetuar këto 10 ditë? Mos më keq. Jemi shumë të vrarë. Ju lutem gjithë shqiptarëve, vendorë në zemër, në ndimojnë për vajzën tonë. Ju faleminderit. Ju keni 10 ditë pa e takuar. Jo, po bën një 7-8 ditë. Dhe ju ka marrë mandin, sigurisht. Shumë. Jeni shumë të lidhur me niprit dhe mbesat? Po. Aty pranë jush, unë shoh edhe vajzën tuaj tjetër, është motra e Gjohanës. Sigurisht ju jeni dy vajza, jeni vetëm jetë dyja, dy motra. Dhe e di që motra për motrën bën gjithë shka, qanë gjithë shka. Unë e di mirë se e përjetoj vetë që i dilin kra njëra tjetërës. Do doja të lutëm, zoti Albert, jepni pak mikrofonin dhe vajzës tuaj. Një mbrëma të gjithë men. Një mbrëma. Ja, Andra, është pika jote e dobët. Po. Dhe ashtu si për çdo mbes, tezja është ajo e preferuara. Pa tjetër, unë Leandër ne kam pikë të dobët, do jepja dhe jetën për të, që të rikëthesh edhe njëherë si që ka shërë. Jo se nuk i dua dhe fëmijët e tjerë, por Leandër ne kam është dashuria jo në farë. Do i lutja të gjithve të vini dora në zemër, të ndimoni besën time që ajo të rikthehet si çdo vajzë tjetër, si çdo fëmijë tjetër. Si ke përjetuar këto ditë? Këto ditë i kam përjetuar kam qenë shumë keq. Edhe pse kam pas shumë kurajo, kam pas shumë mbështetjen nga shoqëria. Unë dua që t'jap dhe kurajo motrës time. Do kish të bashkohesh këtu me motrën? Ajo ka më shumë se kur nevojë për ty tani. Unë do doja t'i thëja motrës që ajo nuk është vetëm. Ajo na ka ne të gjithve, ju ka ju të gjithve, dhe do doja që lotët e saj të rikthe në lotë gëzimi. Unë jam bështetja e saj e parë edhe do jenë gjatë sa të kemi jetën tima. Do bëjtë shmos që mbesa të rikthehet edhe njerë si që ka shënë dhe të jetë me ne, me familjen. Tani, se më drejton ta letësojmë pak, se me të na emocionoj, kemi shpresa shumë që Leandra do shërohet, e ne do t'ja dalim bandë me mbledhjen e fondeve dhe me dërgimin në kohë urgjente, edhe mami të kujdeset atje deri sa Leandra të bëhet mirë, po desha mi thoni gjë vëllezër dhe motrave shqiptarë që na ndjekin Marina, emisioni për shqiptarët ka një filozofi më të madhe se sa vetëm ndihma për çastin. Do doja të sensibilizojmë Marina, çdo shqiptar që mos u bëni individualist, mos u bëni egoist, duhet ndihmojmë njerëzit e afërt, duhet gjendemi sa më shumë afër fisit ton, afër një komshiu që ka nevojë, afër njerëzve që janë hall. Emisioni për shqiptarët nuk i shëron dot gjithë fëmijët, por mund t'japi mesazhin për gjithë familjet shqiptare që mos harroni fëmijët që smuan në fisin e juaj, fëmijët e komshiu, fëmijët që janë në përshkollë, të mlidhen shkollat, të mlidhet fisit, të mlidhet lagja,
le të bëhemi më shumë human, sepse në fund fare, kur t'ikim nga kjo botë, ne asgjë s'do të marrim me vete. Për këtë arsye, dua të them, Marina, që dhe i ftoj edhe shqiptarët që të plotësojmë shumë në 110.000 euro apo dollar për Leandrën, sepse po ta shikoni GoFundMe, ne kemi vendosur 180.000. Sepse një familje nga Kosova, Marina, më vonë do të jetë me ne dhe nuk po dinim si ti ndanim dhe i bashkuam të dyja bashkë. Ne kemi ardhë në Top Channel me bërë emisioni për shqiptarët që të arrisim në këto stade brenda një nate të shërojmë dy fëmijë. Shpresoj. Shpresojmë shumë. E bis, që duke dhe një mesaj shumë dhyer për gjithë njerëzit, që në fakt shokët dhe shokët e Leandrës kanë mbledhur aq sa kanë pasur mundësi, pak para për të ndihmuar edhe për të shkuar në GoFund për të ndihmuar Leandrën e vogël. Joana, çfarë thon mjekët? Duhet urgjentisht të shpijem në Itali, se më gjendja e saj është shumë e rëndë. Mbrëm ka qenë shumë smurë, s'ka fjetur fare të natën, se ditët e tjera flinte, pa mbrëm jo, dhe sot më dhe mbarku, mami qarkam. Nuk dija qërë ti thoja, do t'kaloj. Shuma ashtu si kurse mësuam është një shumë e konsiderueshme, që ju se keni dhe shumë e vështirë për t'i siguruar. Unë e di që t'i realisht ndihesh e pafuqishme dhe e di që je këtu për dhënë më të mirën tënde që ndihmojmë Leandrën e vogël. Leandra është shumë luftarake. Unë e kam parë Leandrën, kam parë disa momente të saj në spital dhe realisht është një gocë shumë e fortë që jam e bindur që do t'ja dalë shumë mirë dhe shumë shpejt mban. Do doja që edhe publiku të shihte pak më nga afër Leandrën e vogël. Mami më vanë të fjake kacilile, të si do mizirë për spi kocë. Të si e baj për vërdatin tjetë. Më një anarë. Për vit në ri e kanë të cindjën. Sa vjetë lundi në një anë? 8 vjetës. E gjithë? Lëta, një të me papin. Se imbra babë. Tohet ku lomi me babin me tokë. Mua bëllësejnë. Që të vizatoj, duhet të të gjirosa, Elsa, duhet të gjirosa. I kam kërkuar mami para kompletet i mi pleja. Mi plevi babi jo mami a rova. Sonë që t'i këtë shpia. Cilës me rore, me lojë të rra, me gjyros. Pas taj, loj me top me rore, në fund. Po kam topin që të leva me mu, të lojë me top me rore. Kjo shpia ka, a e qeshë nga moqë, gjithë moqë, që e qeshë. Mami, do më blej fustan? Do të blej në që fustanin që deshe ti të ma. Mami, këtë spej dhe spej. Të shërojsh me moqë, do shkosin? Mami, do shërojëm? Zoti, do të shëroj e bje. Hmm.